Në rezervat e shtetit në fund të vitit të shkuar nuk pati as 1 kg grur dhe as 1 litër ujë dhe karburant. Në një raport auditi me titull Rezervat materiale të shtetit në shërbim të qytetarit, kontrolli i lartë i shtetit tregon se ndonëse sasia minimale rezerve grurit duhet të ishte 300 ton karburantit 100 ml dhe ujë 3 ml. Në magazina nuk ishte asnjë nga këto produkte. Në rezervat e shtetit shqiptar në fund të vitit të shkuar nuk pati as 1 kg grur dhe as 1 litër ujë dhe karburant. Në një raport auditi me titull Rezervat materiale të shtetit në shërbim të qytetarit, kontrolli i lartë i shtetit tregoi se ndonse sasia minimale rezerve grurit duhet të ishte 300 ton, karburantit 100 ml dhe ujë 3 ml. Në këto magazina nuk ishte asnjë nga këto produkte. Kjo do të thotë se për të përballuar emergjenca civile kombëtare apo të çdo lloji që mund të na lindin, ne duhet të kërkojmë ndihmë nga vendet e rajonit, Bashkimi Evropian, apo madje dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, u shpreh ekspertja Eriola Hoxha. Ndërkohë, sasia e sheqerit, orizit, makaronave dhe fasuleve të gjetura në magazina nga kontrolli i lartë i shtetit rezultoi të jetë sa gjysma e sasisë minimale të nevojshme për t'u patur si rezervë. Bijem dakord se kur ka kriza ndërkombëtare, do kërkojmë ndihmë, por kur ato janë të brendshme, duhet të jemi ne që të bëjmë administrimin. Pra të japim kuptim rezervave shtetërore, shtoi Hoxha. Sipas kontrollit të shtetit, kjo gjendje e krijuar në rezervat e shtetit ka ardhur kryesisht si pasojë e vendosjes së kompetencave në mes institucioneve që administrojnë rezervat shtetërore, duke mos u ndarë rolet dhe përgjegjësitë sipas drejtorive përkatëse, ne na humbet të vizioni administrimit të rezervave materiale të shtetit, aq të nevojshme për popullatën, përfundoi ekspertja. Kontrolli i lartë i shtetit nga kontrollet e kryera nxjerr në pa gjithashtu se përveç se nuk inventarizohen në rezervat materiale, nuk kryen analiza mbi cilësinë dhe sasinë kur produktet blihen nga furnitorët. Autoritetet shtetërore po bëjnë përgatitjet e fundit për të pritur liderët e vendeve të Ballkanit perëndimor dhe ato të vendeve të procesit të Berlinit, të cilët pritet të bashkohen samiti që organizohet për herë të parë në një vend jashtë vendeve anëtare të Bashkimit Evropian. Në qendër, disa akse rrugore janë me lëvizje të kufizuar, ndërsa zona rreth piramidës do të jetë plotësisht e bllokuar. Nga ana tjetër, përgatitjet për samitin duket se kanë bllokuar edhe rrugët e tjera, konkretisht ato Tiranë-Durrës. Gjatë rrugës që vjen për nga Vora, trafiku është rënduar pasi janë duke vendosur flamuj në rrugë, si dhe janë duke bërë vjezime. Presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen do të jetë para lidere evropiane, cila do të mbëri këtë të diel në Tiranë në kuadër të procesit të Berlinit. Bëhet me dije se presidenti Bajram Begaj do të presë dhe do të zhvillojë një takim në ambientet e presidencës me Ursula von der Leyen. Ish-kryeministri Sali Berisha mbush ditën e sotme 79 vjeç. Në ditën e lindjes, ish-kryeministri dhe lideri historik i Partisë Demokratike ka bërë një postim në rrjetet sociale ku krahas të tjerave ka falendëruar bashkëshorten e tij dhe fëmijët që kanë sakrifikuar aq shumë për të. Mirëmëngjes miq. Sot jam 79 vjeç. Nis kështu një vit tjetër në vjeshtën e bukur të jetësime. Lavdi Zotit, ndjehem i motivuar dhe besim plot në rrugën tonë një lloj si në fillimet e saj. Mirënjohjet pa funde, Lilit, fëmijëve, familjarëve të mi, që kanë sakrifikuar aq shumë për mua. Mirënjohjet pa kufishme, miqve, shokve, bashkëpunëtorve, mbështetësve që me miqësinë, bashkëpunimin, ndihmën e tyre fort të çmuar për mua, shëndruan në numra vitet e jetësime. Edi Rama ka folur për luftën e përgjakur mes Izraelit dhe Palestinës. Sipas Ramës, terrorizmi nuk mund të normalizohet kurrë dhe për këtë arsye tekson se Shqipëria në këtë luftë mban anën e Izraelit. Kreu i shtetit tha se edhe palestinezët të meritojnë të kenë një vend që mund të quajnë shtëpi dhe se vetëm një mënyrë për të zgjidhur konfliktet është duke punuar shumë për të arritur paqen.
Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama ka folur për luftën mes Izraelit dhe Palestinës. Sipas kryeministrit, terrorizmi nuk mund të normalizohet kurrë dhe për këtë arsye, thekson se Shqipëria në këtë luftë mban anën e Izraelit. Edi Rama tha se edhe palestinezët meritojnë të kenë një vend që mund ta quajnë shtëpi dhe se vetmja mënyrë për të zgjidhur konfliktet është duke punuar shumë për të arritur paqen. Në thelbë, terrorizmi nuk mund të normalizohet kurrë. Ata që e shohin situatën nga këndvështrime të ndryshme, duhet që të mos harrojnë se ata njerëz, izraelitët, luftuan për mijëra vite për të patur një shtëpi dhe për të kthyer aty. Absolutisht nuk ka kuptim të kthehesh në shtëpi pa gjetur një zgjidhje, që edhe të tjerët të kenë pjesën e tyre në atë hapësirë, të ndërtojnë shtëpitë e tyre. Jemi në një botë të lirë ku ekziston shansi, por padyshim nuk ka shanse për ta relativizuar dhe normalizuar situatën, si dhe për të shkuar në ekstremin tjetër. E vetmja mënyrë për të zgjidhur konfliktet është duke punuar shumë për të arritur paqen, ka deklaruar kryeministri i Shqipërisë Edi Rama. Operatori i shpëndarjes energjisë elektrike ka bërë me dije se në vijim të investimit për mirëmbajtje në rrjetit në datat 16 dhe 18 tetor, gjatë intervalit kohor 9 deri në 16, do të kryhen punime në disa fiderat në stacionit ndroq dhe në stacionin e ishuzinës Dinamo. Pa energji do të mbeten disa zona në Tiranë. Operatori i shpëndarjes së energjisë elektrike ka bërë me dije se në vazhdim të investimeve për mirëmbajtjen e rrjetit në datat 16 deri në 18 tetor, gjatë intervalit kohor të orës 9 deri në 16, do të kryhen punime në disa fidera të nën stacionit të ndroqit dhe nën stacionit të ishuzinës Dinamo. Pa energji do të mbeten këto zona në kryeqytet. 16 tetor, pjesërisht ndroq, pinet, barzës, zhurie, peze madhe, peze vogël, pez helmës, rruga Xhevdet Mancaku. Në datën 17 tetor, nga ora 09 deri në 14 pjesërisht, zona e Laprakës pas spitalit të traumës, rruga Don Bosco tek ish parku i autobusave, rruga Josif Pashko dhe në datën 18 tetor, pjesërisht do të mbeten pa energji, rruga Jordan Misja, zona e Bathores dhe zona e Paskuqanit. Policia ka sekuestruar rreth 176.000 euro të cilat po kontrabandoheshin nga Italia si dhe ka vënë në pranga dy persona. Mësohet se gjatë kontrollit të një autobuzi që vinte me tregetin Bari Durrës, autoritetet kanë gjetur 176.190 euro, 500 dollar, 50 euro të falsifikuara, një sasi mallrash dhe një pako me municione. Në portin e Tursit, policia ka sekuestruar rreth 176.000 euro të cilat po kontrabandoheshin nga Italia, si dhe ka vënë në pranga dy persona. Mësohet se gjatë kontrollit të një autobuzi që vinte me tragetin Bari Durrës, autoritetet kanë gjetur 176.190 euro, 500 dollar, 50 euro të falsifikuara, një sasi mallrash dhe një pako me municione. Algert Atia, 34 vjeç, dhe Adrian Bello, 51 vjeç, u arrestuan pasi ishin shofer të autobuzit dhe tentuan t'i kontrabandojnë këto mallra dhe para në Shqipëri. Materialet procedurale i kaluan prokurorisë për veprime të mëtejshme. Ndërsa në njoftimin e plotë të policisë së Durrësit shkruhet: Port Durrës, u finalizua faza e 5 të operacionit policor të koduar Fluksi për parandalimin dhe goditjen e tentativave për të futur në Shqipëri para që rrjedhin nga veprimtaritë të kriminale. Operacioni i rezultati i informacioneve të siguruara përmes inteligjencës policore nga sektori për hetimin e krimeve ekonomike dhe financiare në drejtorinë për hetimin e krimeve ekonomike dhe financiare në departamentin e policisë kriminale në policinë e shtetit. Faza e 5 e këtij operacioni u finalizua në bashkëpunim me policinë kufitare të portit të Durrësit dhe me autoritetet doganore të këtij porti. U sekuestruan 176.190 euro, 500 dollar, 50 euro të falsifikuara, një pako me fishek çifte dhe një sasi mallrash. U vënë në pranga dy shtetas drejtuesit të autobusit, u gjetën të fshehura shuma e parave dhe mallrat që tentuan të kontrabandonin në Shqipëri nga Italia. Në vijim të operacioneve të njëpasnjëshme për parandalimin dhe goditjen e tentativave për të futur në mënyrë të kundërshtueshme në Shqipëri shuma parash që dyshohet se rrjedhin nga veprimtari kriminale, specialistët e sektorit për hetimin e krimeve ekonomike dhe financiare në drejtorinë për hetimin e krimeve ekonomike dhe financiare në departamentin e policisë kriminale në policinë e shtetit, bazuar në inteligjencën policore, finalizuan fazën e 5 të operacionit policor të koduar Fluksi. Në bashkëpunim me policinë kufitare të portit të Durrësit dhe me autoritetet doganore të këtij porti,
Sektori për hetimin e krimeve ekonomike dhe financiare në policinë e shtetit kaloi për kontroll të intensivshëm në vijën e dytë autobusin që vinte me tragedin e linjës Bari-Durrës, i cili dyshohej se transportonte një shumë të madhe parash dhe mallrash. Gjatë kontrollit të intensivshëm, shërbimet e policisë gjetën të fshehura në brendësitë autobusit dhe sekuestruan në cilësinë e provës materiale 176.190 euro, 500 dollar, 50 euro të falsifikuara, një pako me fishek çifte dhe një sasi mallrash. Qindra shishe verë, pije të tjera alkolike dhe mallra të ndryshme. Në vijim të veprimeve nga sektori për hetimin e krimeve ekonomike dhe financiare në policinë e shtetit, u bë arrestimi në flagranci shtetasve. AA, 34 vjeç, banues në Berat dhe AB, 51 vjeç, banues në Elbasan, të dy drejtues të autobuzit ku gjenë të fshehura parat dhe mallrat që do të kontrabandoheshin në Shqipëri. Vjen puna për identifikimin e shtetasve të tjerë të përfshirë në këtë aktivitet palishëm, të cilët kanë ndihmuar ose favorizuar drejtuesit e këtij autobusi dhe të autobuzeve të tjerë të kësaj shoqërie gjatë hyrjeve ose daljeve nga pikat e kalimit kufitar të portit të Durrësit. Materialet procedurale i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të jurisdikcionit përgjithshëm Durrës për veprimet më tëshme për veprat penale, mosdeklarimin në kufi të hollave dhe sendeve me vlerë, trafikimi armëve dhe municioneve, kontrabanda me mallra për të cilat paguhet aksizë ose me pezullim të plotë apo të pjesëshëm nga detyrimi doganor ose i akcizës dhe pastrimi produkteve të veprës penale të kryera në bashkëpunim. Dy persona janë arrestuar në Durrës pasi akuzohen për shitje të kokainës në doza të vogla në lokalet e natës në zonën e Volgës. Policia thotë se në kuadër të operacionit policor të koduar Last Deal Volga u vënë pranga shtetasit Arben Muça dhe Ervis Likmeta. Dy persona janë arrestuar në Durrës pasi akuzohen për shitje të kokainës në doza të vogla në lokalet e natës në zonën e Volgës. Policia thotë se në kuadër të operacionit të koduar Last Deal Volga u vënë në pranga shtetasit Arben Muça dhe Ervis Likmeta. Këtyre personave ju sekuestruan cilësinë e provës materiale 216 gram kokainë, e ndarë në 416 doza gati për shitje, 540 euro, 27.400 lek, një armë ftohtë, thik, një automjet dhe 4 celular. Në vazhdim të operacioneve të njëpasnjëshme të policisë së Durrësit në të gjithë territorin e qarkut, me qëllim parandalimin dhe goditjen e veprimtarisë kriminale të shitjes së lëndëve narkotike në doza, është finalizuar operacioni policor i koduar Last Deal Volga. Fal informacioneve të siguruara nga inteligjenca policore, pas një hetimi disa javor, specialistët për hetimin e trafiqeve të palishme dhe narkotikve të drejtorisë vendore të policisë së Durrësit, në bashkëpunim me forcën operacionale të drejtorisë vendore të policisë Durrës, arrestuan në flagrancë shtetasit AM, 48 vjeç, banues në Tiranë dhe EL, 46 vjeç, banues në Durrës. Pas një pune hetimore, disa javore ka rezultuar se shtetasi EL i ka shitur shtetasit AM sasinë e lëndës narkotike të ndarë në doza të gatshme për shitje, u sekuestruan në cilësinë e provës materiale 216 gram kokainë, e ndarë në 416 doza gati për shitje, 540 euro, 27.400 lek, një armë ftohtë e tipit thik, një automjet dhe 4 celular, thotë policia. Ndërkohë materialet procedurale i kaluan prokurorisë pranë në gjykatës së shkallës së parë të jurisdikcionit të përgjithshëm Durrës për veprime të mëtejshme. Një punishte që prodhonte cigare në mënyrë të jashtëligjshme është zbuluar nga policia në Durrës, ndërsa në pranga është vënë një 36 vjeçar. Sipas policisë, i riu prodhonte paketa me cigare për t'i shitur në mënyrë të kundërligjshme, ndërsa janë sekuestruar edhe makineritë, një sasi duhani dhe paketa me cigare. Një punishte që prodhonte cigare në mënyrë të jashtëligjshme është zbuluar nga policia në qytetin e Durrësit, ndërsa në pranga është vënë një 36 vjeçar. Sipas policisë, i riu prodhonte paketa me cigare për t'i shitur në mënyrë të kundërligjshme, ndërsa janë sekuestruar edhe makineritë, një sasi duhani dhe paketa me cigare. Në vijim të punës hetimore dhe operacionale për konstatimin dhe goditjen e krimeve ekonomike dhe financiare, specialistët e seksionit për hetimin e krimeve ekonomiko-financiare të drejtorisë vendore të policisë Durrës, bazuar dhe në informacionet e siguruara nga inteligjenca policore, kanë goditur një rast veprimtarisë së kundërligjshme të prodhimit dhe tregtimit të paketave me cigare, si dhe të magazinimit të një sasie duhani të kontrabanduar me qëllim shitjen e tij me pakicë. Në një punishte në lagje numër 17 fraksion 1, policia gjeti makinerit që shërbenin për prodhimin e cigareve për t'i shitur me pakicë, si dhe 63.2 kg duhan të papërpunuar,
i dyshuar i kontrabanduar, të cilin ky shtet se e përdorte për të prodhuar paketat me cigare, që ishte në mënyrë të kundralishme. Shërbimet e policisë bllokuan punishten dhe sekuestruan në cilësinë e provës materiale, makinerit, paketat dhe sasinë e duhanit, thonë në burime nga policia. Ndërkohë materialet procedurale i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm Durrës për veprime të mëtejshme. Gjykata e posaçme ka dhënë vendimin për personat e përfshirë në dosjen shpirtin të gjykuar në procedurën e gjykimit të shkurtuar. Në total, për 16 persona u firmosën 150 vite burg, por me gjykim të shkurtuar, ata do të vuajnë 100 vite. Kujtojmë se operacioni shpirti u zhvillua 2 vite më parë në korrik 2021, ku u goditën disa grupe kriminale. Gjykata e posaçme ka dhënë vendimin për dënimet e personave të përfshirë në dosjen shpirti të gjykuar me procedurën e gjykimit të shkurtuar. Në total, për 16 persona u firmosën 150 vite burg, por me gjykimin e shkurtuar, ata të dëvojnë 100 vite burg. Kujtojmë se operacioni shpirti u zhvillua 2 vite më parë dhe pikërisht në korrikun e vitit 2021, ku u goditën disa grupe kriminale. Në hetimin e autoriteteve italiane për 5 vite me radhë, çoi në pranga 38 persona. Në ato kohë, u sekuestruan 4 milion euro pasuri. Ishin 4 bashkëpunëtorët e drejtësisë që rrëfyen para autoriteteve italiane se si ishte bërë trafikimi i drogës nga Shqipëria drejt Italisë. Kreu i këtij grupi i konsiderohet Iliran Duçellari. Mes të arrestuarve kishte punonjës policie dhe dy shoqëruesit e Sajmir Tahirit, Agustin Deda dhe Kuran Marku. Çështja për personat e tjerë që po gjykohen është ndarë për shkak se disa kanë shkuar me gjykim të zakonshëm dhe disa të tjerë janë pushuar çështjet. Operacioni Shpirti erdhi pas dy operacioneve të mëparshme të koduara, Shefi dhe Kulmi, të zhvilluar në vitet 2018 dhe 2020. Reidi Balla është 24 vjeçari që porositi zjarvënje në terrasën e një lokali në rrugën Gjin në Bue Shpata, policia më herët njoftoi se është arrestuar autori Klizian Bajrami. 29 vjeçari u vuri zjarrin terrasës së një lokali me porosi të Reidi Ballës. Balla i kishte dhënë 29 vjeçarit 200.000 lek për të kryer këtë punë. Policia në cilësinë e provës materiale sekuestroi veshje të cilat autori i zjarrvënjes ka patur veshur gjatë kryerjes së krimit, si dhe disa targa automjetësh të shteteve të ndryshme të gjetura gjatë kontrollit të banesës së tij. Një aksident automobilistik është shënuar në Fier në afërsi të kryqëzimit të fshatit Buzmadh, ku kanë mbetur të plagosur 5 persona. Bëhet me dije se shtetasi iniciale VM banues në Cakran, duke drejtuar automjetin tip Benz, ka humbur kontrollin mbi automjetin dhe ka dalë nga rruga. Një aksident automobilistik është shënuar në Fier në afërsi të kryqëzimit të fshatit Buzmadh, ku kanë mbetur të plagosur 5 persona. Bëhet me dije se shtetasi VM banues në Cakran, duke drejtuar automjetin tip Benz, ka humbur kontrollin mbi drejtimin e automjetit dhe ka dalë nga rruga. Si pasojë daljes nga rruga është dëmtuar drejtuesi i mjetit, pasagjerja RM 40 vjeç dhe tre vajza të moshës 19 vjeçe, 14 dhe 6 vjeçe, të cilat ndodhen në spital në kujdesin e mjekëve. Në informacionin paraprak shkruhet, në rreth orës 11:30 në afërsi të kryqëzimit të fshatit Buzmadh, shtetasi VM banues në Cakran, duke drejtuar automjetin tip Benz, ka humbur kontrollin mbi drejtimin e automjetit dhe ka dalë nga rruga. Si pasojë daljes nga rruga është dëmtuar drejtuesi i mjetit, pasagjerja RM 40 vjeç dhe tre vajzat e saj të moshave 19, 14 dhe 6 vjeçare, të cilat ndodhen në spital në kujdesin e mjekëve. Grupi hetimor punoi për përcaktimin e shkakut të këtij aksidenti.